أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu al-azim. Falendrimet dhe lavdrimet tona I takojnë vetëm Allahu xhaleshanuhu, kurse salavatet tona qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi familjen e tij të ndershme. Dëgjues të nderuar, prej shtyllave kryesore të fesë sonë, mbi të cilën ndërtohet Islami, është edhe falja e namazit, që është një prej adhurimeve kryesore për lidhjen e njeriut me krijuesin e vet. Fjala namaz është fjalë me origjinë perse, kurse në gjuhën arabe I thonë salat. Nëse e përkthejmë fjalën e salat prej sile e cila rrjedh, do të thotë lidhje, që nënkupton lidhjen e njeriut me Allahun xhaleshanuhu, pasi namazi është lidhja më sublime me Zotin e gjithësisë dhe është momenti kur besimtari vetmohet me krijuesin e vet dhe bisedon me të. Transmeton Enesi radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: kur ndonjëri prej jush fal namaz, ai bisedon me Zotin e tij. Këtë hadith e shënon Imam Buhariu. Namazi e shtyn njeriun për të mësuar se Zoti xhaleshanuhu është me të gjithnjë dhe se njeriu është nën kujdesin e nën vërrejtjen e tij të vazhdueshme dhe nuk mund të ketë vend diku në ekzistencë e të mos jetë nën mbikëqyrjen e Allahu xhaleshanuhu. E kur njeriu jeton me këtë bindje, ka kujdes në sjelljen e tij. Ai me këtë bindje do të jetë çdo herë I kënaqur dhe I sigurt, sepse e din se me vete e ka Allahun xhaleshanuhu dhe nuk ka frikë prej asgjë. Namazi e mëson njeriun që të jetë I pastër, sepse falja kërkon pastërti të madhe. E disiplinon njeriun që të mbajë të pastër fillimisht shpirtin e tij prej çdo gjëje të keqe dhe të pahishme. E mëson që të mbajë pastër trupin, teshat, shtëpinë dhe rrethin ku jeton, pasi e kupton se pastërtia është pjesë e fesë. Nuk I ngjan besimtarit që të mbajë të pastër trupin, por të ndot shpirtin, apo të mbajë të pastër teshat, e nga ana tjetër të ndot ambientin duke hedhur mbeturina vend e pa vend. Namazi duhet të pastrojë njeriun edhe në shpirt, e jo vetëm trupin që pastrohet gjatë abdesit. Keni vërejtur se si shndrit vetura kur e pastron jashtë, por kur e hap derën dhe sheh brenda, ajo është e pluhrosur dhe ndotur. Përse nuk I ndihmoj pastrimi I jashtëm edhe atij të brendshëm? Kështu është edhe namazi për shpirtin ton. Ai duhet të pastrojë edhe shpirtin edhe trupin, e jo vetëm anën e jashtme. Namazi kërkon nga njeriu të jetë I rregullt dhe I përpikt, pasi edhe ka rregulla të veçanta dhe bëhet në kohë të caktuar. Pra e mëson që të jetë I disiplinueshëm, precis, të di të mbajë llogari për kohën, të mundet të organizojë ditën e jo të jetojë pa kontroll. E mëson që të di të përgjigjet thirrjes së Zotit kur e thret. E mëson që të di të përdor kohën në mënyrë të mençur. E mëson që të mos vonohet në takime dhe të dalë prej fjalës që ka dhënë. Namazi e përmirëson sjelljen e njeriut dhe e rikujton atë se është nën kujdesin e Allahut xhaleshanuhu. Ai kur të kryejë mëkat, do të paramendojë se në atë çast është Zoti që e shikon dhe janë melekët që regjistrojnë veprat e tij. Andaj edhe do të largohet prej atij veprimi. Namazi e mbron njeriun nga afrimi të veprat e liga dhe të shëmtuara, sepse ky më është I nënshtruar Allahut e jo epshit të tij. Siç e përmend vetë Zoti në Kur'an, në ajetin 45 të surës Ankebut, ku thot Bismillahirrahmanirrahim: Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Me të vërtetë namazi të ndalon nga të shëmtuarat dhe gjërat e irritueshme. Allahu xhaleshanuhu e ka bërë namazin të jetë pastrim prej mëkateve, të cilat I kryen njeriu në jetën e tij. Allahu xhaleshanuhu e ka bërë namazin edhe një lloj filtri përmes së cilit shpirti I besimtarit filtrohet dhe pastrohet për ditën e rikthimit. Në një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përshkroi namazin sikur uji I cili e pastron çdo gjë të papastër në trupin e njeriut. Transmeton Abu Huraira radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: nëse ndonjëri e ka ndonjë lum para shtëpisë së vet dhe në të lahet 5 herë në ditë, a I ngel ati ndonjë papastërti? Gjithë ju përgjigjen: jo, o I dërguari I Allahut. E pamundur është që të lahet 5 herë në ditë dhe t'i ngel ndonjë papastërti. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: njëjtë është edhe ai I cili fal namaz 5 herë në ditë, dhe ati nuk I ngel papastërti. Këtë hadith e shënon Imam Buhariu. Pra,
sikur njeriu i cili pastrohet 5 herë në ditë, është e pamundur që të jetë i ndotur në trup. Ngjajshëm është edhe me njeriun i cili fal 5 kohë të namazit. Është e pamundur të ngel mëkat tek ai. Se namazi është falje për mëkatet e vogla, është dëshmi edhe hadithi që transmeton Abu Huraira radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: 5 namazet, xhumaja deri në xhuman tjetër, Ramazani deri në Ramazan, janë falje për atë i cili largohet nga mëkatet e mëdhaja. Këtë hadith e shënon Imam Muslimi. Pra, ndërmjet 5 namazeve, prej te xhumaja deri në xhuman tjetër dhe prej një Ramazani deri në Ramazanin tjetër, gjithë mëkatet të cilat bëhen në mes këtyre falen me ardhjen e atij çka vjen në radhë. Do të përmendim edhe një hadith i cili dëshmon se namazi është pikrisht elementi qendror i cili bën pastrimin e mëkateve të njeriut. Transmeton Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu i cili thot: një njeri e kishte puthur një grua, pastaj kishte shkuar te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e kishte njoftuar për këtë. Atëherë Allahu xhaleshanuhu shpalli ajetin: fale namazin në mëngjes e në mbrëmje dhe në një kohë të natës, sepse veprat e mira i fshin veprat e këqija. Është ajeti në 14 i surës Hud. Njeriu tha: o i dërguari i Allahut, a është kjo vetëm për mua? Pejgamberi alayhis salam tha: jo, por për gjithë umetin. Dhe këtë hadith shënon Imam Buhariu. Njeriu do të jetojë për kënaqësinë e Zotit dhe të jetë i nënshtruar ndaj tij, pasi ai është krijuesi jon dhe ai i cili vazhdimisht na furnizon me të mira. E vallë, pas gjithë këtyre të mirave që na ka dhënë, a nuk është e rradhës që të veprojmë diçka që e kënaq atë? Kurse prej veprave që më së shumti do Zoti, është edhe namazi. Transmeton Abdullahu radiallahu anhu i cili thot: e kam pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, cila vepër është më e dashur tek Allahu? Tha: falja e namazit në kohën e vet. Thash: pastaj cila? Tha: pastaj bamirësia ndaj prindërve. E më pas? Tha: xhihadi në rrugt të Allahut. Namazi është edhe ngritja e nivelit shpirtëror në lartësitë qiellore, pasi edhe burimi i shpirtit është qielli, kurse e trupit është toka. Namazi është edhe obligimi i parë i muslimanëve dhe u bë obligim mbi 7 kat qej, ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte në Miraxh. Atje fillimisht i u obliguan 50 kohë të namazit, por me këshillën e Musës alayhis salam i dërguari jon kërkoi që ajo të lehtësohet deri në 5 kohë. Anas ibn Maliku radhiyallahu anhu thot: të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam natën e Isras ju bën obligim 50 namaze. Pastaj ju paksua derisa arriti në 5, më pas i është thënë nga ana Allahut: o Muhammed, me të vërtet fjala ime nuk ndryshon. Këto 5 namaze do të jenë të barabartë në vlerë sa 50. Këtë hadith e shënon Imam Tirmidhiu. Namazi është shpëtim për besimtarin, andaj dhe besimtari duhet të kërkojë shpëtim në namaz. Sot shumë njerëz jetojnë në ankth dhe në depresion, shkaku i largimit të tyre nga vlerat shpirtërore, saqë disa mundohen të gjejnë shpëtimin në tableta dhe medikamente, kurse të tjerë në sesionet budiste të njohura si yoga, që të dyja këto rrugë janë të shtrenjta dhe të cilat kushtojnë, po ashtu kushton vizita e psikiatrëve për të marrë këshilla për stabilizim jetësor. Kurse Zoti na ka dhënë shpëtimin dhe shërimin e namaz, të cilin e kemi falas. Thot Zoti në Kur'an, në ajetin 153 të surës Bekara, bismillahirrahmanirrahim: ja eyyuhalladhina amanu sta'inu bis-sabri was-salah, inna Allaha ma'as sabirin. O ju që keni besuar, kërkoni ndihmë përmes durimit dhe namazit. Me të vërtetë Allahu është me durimtarët. Kur hynte koha e namazit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thoshte Bilalit: na qetëso me namaz o Bilal. Pra besimtari gjen shpëtim dhe qetësi në namaz, pasi aty është në stacionin hapësinor të shpirtit të tij. Namazi e ndriçon shpirtin e besimtarit dhe i jep atij dritë në këtë botë, duke ia larguar errësirën e mëkateve. I jep dritë natën e varit dhe i jep dritë në ditën e gjykimit, kur do të kalojë urën e siratit. Nuk ishte i rastishëm që fjalët e fundit që i shqiptoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në momentet e fundit të jetës së tij ishin: kini kujdes namazin. Transmeton Saleme radhiyallahu anha se testamenti i fundit që la pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte: namazi, namazi dhe ato që keni në përgjithësi. Këtë hadith shënon Imam Ahmedi dhe Ibn Majah. Në këtë drejtim mund të përmendim edhe ajetet e parë të surës Mu'minun, në të cilën Zoti përmend se ata që falin namazin do të jenë prej të shpëtuarve. Thot Zoti, bismillahirrahmanirrahim: qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un.
kanë shpëtuar besimtarët, ata cilët në namaz kanë frikë respekt. E pra, këta besimtarë do të jenë meritor që të trashëgojnë xhenetin Firdaus, pasi kanë qenë vazhdimisht në kënaqësinë e Zotit dhe janë përgjigjur thirrjes së Tij. A ka nevojë Zoti për namazin ton? Jo, Zoti nuk ka nevojë për lutjet dhe adhurimet tona, por se ne kemi nevojë për Zotin e plotfuqishëm. Pra, është pacienti që ka nevojë për ilaçin e jo mjeku. Nuk i thuhet mjekut për këshilla që t'i jep, përse më këshillon, vallë, çka fiton ti nga këto këshilla? Andaj, me këtë, është e ngjajshme edhe çështja e njeriut me raport me Zotin. Është njeriu nevojtari, e jo Zoti. Namazi, përpos që është obligimi i parë që është venduar në fen tonë, është edhe gjë e fundit që do të ngrihet nga ky ummet, në kohën kur njerëzit do të shfrenohen dhe do të largohen prej parimeve fetare. Transmeton Abu Umame al-Bakhili radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Nyjet e Islamit do të shkëputen gradualisht, sa që çdo herë që shkëputet një nyje, njerëzit presin me ngulm se cila do të jetë pas saj. E para gjë që do të braktisni nga sheriati është gjykimi me të, kurse e fundit është namazi. Këtë hadith shënon Imam Ahmedi. Po ashtu transmeton Umar ibn al-Khattabi radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: E para gjë që do të ngrihet nga njerëzit është amaneti, kurse e fundit është namazi. Këtë hadith shënon Imam Tabarani. Namazi është edhe gjëja e parë për të cilën do të merret njeriu në llogari në ditën e gjykimit. Kështu që njeriu duhet të bëj kujdes që namazet i ketë në rregull, sepse nëse namazi nuk është në rregull, atëherë të gjitha veprat tjera do ta humbin vlerën, përpos atij që e mëshiron Allahu. Transmeton Abu Huraira radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Gjëja e parë që do të llogaritet robi musliman në ditën e gjykimit është namazi obliguar. Nëse është namazi i plot, ashtu do t'i shkruhet. E nëse jo, Allahu thot melekve: Shikoni se robi im a ka falur namaz nafile. Nëse ka pas namaz nafile, do t'i plotsohen farzet me ato nafile, e kështu do të veprohet edhe me punët tjera. Namazi do të jetë edhe prej veprave që do t'i hap dyert të xhenetit. Transmeton Xhabir bin Abdullah radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Çelësi i xhenetit është namazi, kurse çelësi i namazit është abdesi. Këtë hadith shënon Imam Tirmidhiu. Po ashtu një derë në xhenet është e përgatitur, enkas përmes së cilës do të hyjnë ata që kanë falur namazin. Transmeton Abu Huraira radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Kushdo që dhuron dy pasuri për në rrugt të Allahut, do të thirret nga portat e xhenetit dhe do t'i thuhet: O robër të Allahut, këtu është mirësia. Kush ka qenë prej falësve të namazit, do të thirret nga porta e namazit. Kush ka qenë prej atyre që kanë marrë pjesë në xhihad, do të thirret nga dera e xhihadit. Kush ka qenë prej agjëruesve, do të thirret nga dera Rejan. Kush ka qenë prej atyre që ka dhënë sadaka, do të thirret nga dera sadakas. Abu Bakr radiallahu anhu tha: U bëfshin kurban babai dhe nëna ime për ty, o i dërguari i Allahut. Asnjë e keqe nuk do t'i bjerë atij që do të thirret nga këto porta. A do të ketë dikush i cili do të thirret nga gjitha portat? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: Po, dhe shpresoj që ti të jesh një prej tyre. Këtë hadith është shënon Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Namazi është xheneti kësaj bote. Nëse nuk e shijove xhenetin e namazit, problem të shijohet xheneti i botës tjetër. Nëse këmbat e tua nuk të çojnë në namaz, si shpreson që ato do të shojnë në xhenet? Andaj do të jemi të rregullt në namaz që të meritojmë xhenetin në ahiret. Nuk është arsye tim që të thuash kam punë, andaj nuk mund të fali namazin. Çdo herë ka kohë për të falur, sepse Zoti e ka bërë ditën 24 orë, kurse namazi nuk të merr më shumë se 3-4 minuta. Andaj jepi prioritet namazit, Allahu do t'i lehtësoj edhe punët tjera. Dikush është në gjendje të agjëroj 15 orë në ditë, por kur është puna te namazi, nuk është në gjendje t'ja kushtoj Zotit 15 minuta. Ti duhet të provosh të gjitha masat për të qenë i rregullt në namaz. Nëse e ke pengesë shkollën, shfrytëzoje kohën e pushimit për namaz. Nëse e ke pengesë vendin e punës, çdo punëtori ka edhe kohën e pushimit. Kështu që gjatë asaj periudhe ti mund të hash bukë, mund të pish kafe, apo mund të falish namazin. Kjo është e drejta jote se çka do të bësh ti me kohën e lirë. Dikush thot se punëdhënësi nuk më lejon. Vallë, a je munduar ndonjëherë sinqerisht ti kërkosh leje? Ka pasur raste kur vajza të reja kanë kërkuar nga drejtori i shkollës që t'u lejoj të falen, ndërsa drejtori u ka liruar një zyre që ta shfrytëzojnë për namaz. Edhe pse ato kanë qenë me dyshim a të kërkojnë apo jo një gjë të tillë, por në fund morën më shumë se sa kërkuan.
Andaj edhe ti bëhu fillimisht i sinqert me Allahun, nëse me të vërtet e do namazin dhe don të falësh, Allahu do të bëjë rrugë për ty. Të gjithë njerëzit vrapojnë pas parave dhe jetës luksoze, gjersa harojnë se të gjitha këto do të lihen në këtë botë, kurse bota tjetër e cila është e përhershme dhe nuk ka fund, për të as pak nuk përgatitemi dhe nuk mundohemi të ndërtojmë atje siç ndërtojmë për këtë botë. Nëse dikush do të na thonte se nëse fal një namaz do t'jap 10 euro, të gjithë do të vraponim që të falim 5 kohët e namazit, sepse do të fitonim 50 euro në ditë, bile do t'i kishim marrë me vete dhe fëmijët dhe gratë. Por ajo që Zoti premton si shpërblim për namazin nuk është paraje e pavlefshme, por janë xhenete të cilat janë të pafundme dhe të cilat nuk zhduken asnjëherë. Nuk mund ta ketë gajlen e namazit personi i cili e fal namazin vetëm që të kryejë një obligim shpejt e shpejt, por duke harruar se është në adhurim. Disa e ngjejnë namazin si ngarkesë dhe dëshirojnë që sa më shpejt të lirohet prej saj. Disa kur vinë në xhami gjatë xhumas apo teravive, harrojnë se kanë ardhur të kryejnë një adhurim dhe të fitojnë shpërblime, por duan që sa më shpejt të dalin prej xhamie, saqë disa nëse shohin se imami e vonoi ligjëratën 2 minuta, menjëherë i bëjnë me shenjë për orën, duke i dhënë shenjë se ka tepruar prej kohës së tij. Por të njëjtit njerëz kur janë duke shikuar ndeshje futbolli, 90 minuta harrojnë të marrin edhe frym, saqë nuk brengosen pse referi zgjati lojën edhe 5 minuta shtesë. Apo nëse janë në koncert ose darsëm, qëndrojnë në kamp, në shi e stuhi, duke vallëzuar e utranuar, vetëm e vetëm që të plotësoj dëshirën e vet. E në këto raste nuk i tregon këngëtarit me shenjë se ora është bëvan. Këtu është mungesa e përjetimit të namazit. Derisa nuk e falim namazin me përkushtim dhe përjetim, atëherë nuk do ta ndjejmë as pak shijen e tij. Për ta shijuar namazin, duhet njeriu të përgatitet shpirtërisht për një adhurim të tillë. Fillimisht duke pastruar niyetin dhe duke u munduar që namazin ta bëj vetëm për hir të Allahut e jo për t'u lavdëruar para njerëzve dhe duke e kryer pa ndjenja. Thot Zoti në Kur'an në ajetin 4 dhe 6 të surës Maun. Bismillahirrahmanirrahim. Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un. Mirë për ata që falen, të cilët ndaj namazit të tyre janë të pakujdesshëm, ata që falen vetëm për sy e faqe. Për të falur namazi si duhet të çlirohemi nga të gjitha problemet e kësaj bote dhe angazhimet e ditës, e jo që kur të fillojmë namazin të bëjmë llogarit e punës dhe planet e ditës. Kjo e ul koncentrimin dhe e heq mendjen nga namazi. Duhet shmangur të gjitha veprat të cilat e dekoncentrojnë nga namazi, si ngritja e shikimit apo shikimi anë mban, largimi pikturave, largimi ngjyrave të cilat e dekoncentrojnë mendjen, largimi gjërave në tesha dhe ato tesha të cilat prishin vëmendjen, mos falje namazit duke qenë i uritur, mos falje namazit duke pasur për nevojë fiziologjike, të ketë kujdes nga përgjumja, zhurma në dhomë, temperatura e lokalit ku falemi, si dhe të gjitha elementet të cilat e largojnë mendjen njerëzore nga koncentrimi. Duhet të kujdesemi edhe për kohën e namazit, e jo të shpërfillim atë duke u falur kur të na kujtohet neve. Është interesant tregimi një djaloshi i cili kishte falur namazin, por çdo herë kishte falur në fund të kohës. Një ditë duke qenë në gjumë, pa një ëndër sikur ndodhet në ditën e Kiametit. Në ato moment jepet urdhri që të hidhet në xhehenem. Djaloshi duke qenë në gjendje frike dhe pikëllimi shikon mos po e ndihmon dikush, por nuk i del në ndihmë askush. Kur hidhet atje, gati para se të përfundoj në zjarr, e tërheq diçka nga prapa dhe e shpëton nga rënja në humner. Kur shikon sheh dikë dhe e pyet se kush është ai, i përgjigjet se është namazi i tij që e shpëtoi. Djaloshi i habitur pyeti se pse nuk e ndihmoi më herët, por vetëm se në momentin e fundit. Por mori përgjigje të mahnitshme kur i tha: po sikur që ti e vonoje namazin deri në momentin e fundit, ashtu edhe namazi e vonoi shpëtimin tënd deri në momentin e fundit. Pasi u zgjua djaloshi i trishtuar, nuk e braktisi namazin më asnjëherë dhe çdo herë falte në kohën e parë të saj. Pasi të kemi marrë të gjitha këto masa, atëherë do të fillojmë namazin. Kur të hyjmë në namaz dhe kthehemi ka kibla, përpos trupit duhet të orientojmë edhe zemrën tonë. Pasi jemi duke hyrë në kontakt të drejt për drejt me Zotin dhe zemra duhet të jetë e nështruar dhe e përulur. Ai që afrohet ka Zoti, largohet prej çdo gjëje që e largon zemrën e tij prej Allahut xhaleshanuhu. Aqsa është trupi në namaz, po aq edhe më shumë duhet të jetë prezente edhe zemra. Gjatë këtyre momenteve duhet të përkujtojmë vdekjen dhe largimin nga kjo botë, kështu që të falim namazin sikur ai është i fundit për ne.
Kur njeriu përkujton vdekjen, i largohen shumë kënaqësitë kësaj bote në të cilat e tërheq epshi. Duhet të paramendojmë në ato çaste qëndrimin ton para Zotit në ditën e ringjalljes, kur do të dalim të gjithë njerëzit para tij. E nëse këmbët tona nuk janë duke qëndruar në namaz, atëherë do të jetë vështirë të qëndrojnë të paluhatura në mahsher në ditën e gjykimit. Abu Bekri radiallahu anhu, kur falte namaz, nuk dëgjoi kirajetin nga të qarët e shumë të saj. Kur deshi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ta lë Imam Abu Bekrin radiallahu anhu si zavendës në namaz, njerëzit i thanë se ai shumë emocionohet në namaz dhe qanë shumë. Po ashtu përcillet se Ali ibn Husein radiallahu anhu, kur merrte abdes për të falur namaz, zverdhej në fytyrë dhe zbehi. Kur e pyetën për arsyen e kësaj, ai tha: "Mirë për ju, a nuk e dini se para kujt do të dalim tash?" Hatim as-Sammi ka thënë: "Unë kur qohem në namaz, marr tekbir dhe paramendoj Kaben para syve të mi. Urën e siratit në këmbët e mia, xheneti në anën e djathtë, xhehenemi në anën e majtë, melekun e vdekjes pas shpine, dhe sikur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më shikon, dhe mendoj se ky namaz është i fundit për mua. Por kur jap selam, tham me vete: vall, a mosh pranuar ky namaz mua?" Kur të ngritim duart për të marrë tekbir, me këtë simbolizojmë se lëm botën pas nesh dhe kthejmë qenjën tonë ka Zoti. E kur themi Allahu Ekber, Allahu është më i madhi, me këtë lëm të kuptohet se gjithçka që kemi është asgjë kur është në pyetje Allahu. Ai është më i rëndësishëm se puna jonë, se pasuria jonë, se fëmia dhe familja. Kështu që të madhrojmë Zotin në zemrat tona, që të dimë se nuk ka gjë që meriton të respektohet dhe të madhrohet më shumë se Allahu xhaleshanuhu. Pastaj lidhim duart me çka tregojmë në shtrim dhe për ulje, siç qëndron i varfri kur kërkon ndihmën e të pasurit dhe të fortit. Në namaz jemi në pozitën e lypsit, i cili kërkon prej Zotit mëshirë dhe falje. Kur të fillosh të lutesh, lutë duke qenë i bindur se je duke kërkuar prej atij që është gani, i pasur pa kufi, që posedon të mirët e pafund dhe është pronar i çdo sendi. Namazin e falim duke qenë në këmbë, përpos njeriu që është i sëmur dhe pa aftë për të qëndruar. Gjersa qëndrojmë në këmbë, duhet të paramendojmë se qëndrojmë të gaditur për Zotin e botëve. Val, ato të na vi mërzi që të qëndrojmë disa minutë në këmbë për Zotin e universit, kurse ne shohim se rojtari në pallatin e mbretreshës mund të qëndrojë tërë ditën në këmbë për mbretreshën. Atëherë pse mos të qëndrojmë ne muslimanët në namaz në këmbë 10 minuta për Zotin e botëve? Kur të fillosh me leximin e Kur'anit, paramendo veten se të është dhënë rasti të lexosh fjalët e Allahu xhaleshanuhu, të cilat kanë ndriçuar njerëzimin. Je duke lexuar librin që është udhëzim dhe shërim për zemrat e besimtarëve. Duhet thelluar në kuptimet e Kur'anit, duke analizuar kuptimin e tyre, me këtë përpos që do të realizojmë adhurimin, do të mësojmë edhe porositë e tij. Ata gjeneratës së parë kur lexonin Kur'anin, ndaleshin në ndonjë ajet dhe përsëritnin atë shumë herë, sidomos tek ajetet të cilat ka përgëzim apo qortim. Gjatë leximit duhet të kemi kujdes në shqiptimin e tij duke mos nxituar që ta përfundojmë sa më shpejt, por duhet ndalur dhe shqiptuar çdo shkronjë në vete dhe duke shkaputur ajetet për njëri tjetrit. Është mirë që të lexojmë Kur'anin me melodi dhe zë të bukur, me qëllim që të prek sa më thellë në zemrat tona. Nëse nuk dim shumë sure të Kur'anit përmendësh, atëherë është mirë të mësojmë aq sa kemi mundësi, ose të falemi pas ndonjë imami me qëllim që të dëgjojmë dhe meditojmë recitimit të tij. Gjatë leximit nuk duhet të nxitojmë dhe të lexojmë sa më shpejt surën, por duhet thënë me fjalë të qarta. Njëherë një profesor pasi kishte zgjedhur të fliste për rëndësinë e leximit në namaz, pasi hyri në klasë, filloi të flasë shumë shpejt dhe të lexojë me nxitim, saqë të pranishmit asgjë e kuptuan se çka tha. Kur e përfundoi ligjërimin e shpejt, tha: "Me këtë e përfunduam mësimin e sotshëm." Studentët thanë se me ato fjalë nuk kanë kuptuar asgjë. Atëherë profesori u tha: "Kjo ishte një akt trimimi, përmes së cilës dua t'u sqaroj se ne shpesh hym në namaz duke lexuar kështu shpejt si unë që bëra, dhe dalim prej namazit duke menduar se kemi arritur qëllimin, por pasaj nuk ngelit asgjë përpos e paqartësi. Pra duhet larguar monotonin dhe ta largojmë rutinën të cilën e kemi bërë shprehi që vetëm të lëvizim buzët pa u fokusuar në përmbajtjen e saj. Kur të përkulemi në ruku, duhet të paramendojmë se jemi të nderuar nga ana Allahu xhaleshanuhu që na ka zgjedhur që të i përkulemi Zotit, e jo të jemi për atyre të cilët i përkulen dikujt tjetër, siç përkulen njerëzit para mbretërve apo udhëheqësve.
Duhet të përkujtojmë momentin e botës tjetër kur do të thirremi për të bërë përkulje, por disa nuk do të mund ta kryejnë atë. Që të mos vim në atë pozitë të vështirë në botën tjetër, duhet të përkulemi para Zotit në këtë botë mashtruese. Gjatë qëndrimit në këtë pozitë, e madhrojmë Allahun duke thënë Subhana Rabbiyal Azim, i lartë madhruar është Zoti i madh. Pasi të çohemi prej kësaj pozite, shkojmë në sejdë ku bie me fytyrë për tokë për Zotin e gjithësisë. Edhe këtu duhet të kemi parasysh se përmes sejdës ne ngrihemi në nivele të larta shpirtërore dhe i afrohemi xhennetit. Kur u pyet pejgamberi sallallahu alejhi wasallam se si ta fitohet xheneti, ai e këshilloi që të bëj sa më shumë sejdë. Ma'dan bin Abu Talha thot, e takova Thaubanin, shërptorin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam dhe i thash: "Më tregoh për një punë që ta punoj e Allahu të më çojë në xhennet." Ai heshti. Unë e përsërita pyetjen, por ai ende heshte. E kur e pyeta herën e tretë, ai tha: "Për këtë e kam pyetur pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, ai më ka thënë: Thauban, bëj shumë sejdë për hir të Allahut, sepse çdo herë që e bën një sejdë për Allah, ai të ngrit një shkallë lart dhe të fshin një mëkat." Këtë hadith e shënon me Muslimi. Po ashtu përmes sejdës ne dallohemi nga shejtani i cili refuzoi të bie në sejdë kur e urdhroi Allahu xhaleshanuhu, pasi këtë akt e konsideroi poshtërsim dhe u mbajt mendje madh. E kur shejtani e sheh njeriu në sejdë, ai pikëllohet dhe qan për gjendjen e tij. Transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Kur biri i Ademit shkon në sejdë, shejtani largohet duke qarë dhe thot: "I mjeri unë, biri i Ademit urdhrua me sejdë dhe ai e bëri sejdën me çka e meritoi xhennetin, kurse unë urdhrova me sejdë dhe refuzova, e për këtë do të meritoj xhenemin." Edhe këtë hadith është në Imam Muslimi. Njeriu kur bie në sejdë, e lë anash me madhsinë dhe krenarin, e vendon poshtë pjesën më të lartë të trupit të tij vetëm për hir të Zotit. Njeriu kur bie në sejdë dhe vendon kokën në tokë, le të paramendoj prej ardhjen e tij prej toke, të cilën sot njerëzit e shkelin me këmbë, dhe fuqinë e Zotit që prej saj ta shndroi në njeri të plotë. Duke menduar këtë, do të shtohet në zemër në nshtrimin ndaj Zotit. Kur të qëndrosh ulur në fund të namazit, falenderoh për mirësitë e tij të pakufishme dhe paramendo veten sikur të mos kishe pasur mundësi të ecësh, por Allahu xhaleshanuhu të dha mundësinë që të ecësh dhe të qëndrosh në këmbë, andaj ti ulu dhe falendero Allahun për këtë mirësi. Po ashtu gjatë citimit të Etehiatit, imagjinoje skenën e bisedës që zhvillon në të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me Zotin e botëve, gjersa Xhibrili alaihi salam i vëzhgon prej anash. E kur ta kesh imagjinuar këtë pozitë të lartë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam tek Zoti, atëherë dërgo salavat mbi të, me çka do të shpërblesh me 10 shpërblime për çdo salavat që dërgon. Pasi përfundojmë me namazin, japim selam duke kthyer fytyrën një herë në anën e djathtë e pastaj në anën e majtë duke thënë Selamu alejkum wa rahmatullah. Paqe dhe mëshira qofshin mbi ju. Me këtë ne u dëshirojmë të gjithë besimtarëve paqe dhe mëshirë. Emri Selam është edhe një prej emrave të bukur të Allahu xhaleshanuhu, përmes së cilës manifestohet mëshira e Zotit. Prandaj, edhe pas dhënies së selamit themi Allahumma anta salam wa minka salam, që do thot Allahu im, ti je paq dhe prej teje vjen vetëm paqe. Kur të përfundosh namazin, paramendo veten sikur je duke dalur edhe një herë prej barkut të nënës, i pastër prej mëkateve, siç ke qenë në fillim kur ke ardhur në këtë botë. Namazi është mëshirë nga Zoti për ne që të jemi sa më shumë të lidhur brenda ditës me Zotin e gjithësisë. Në ditë falim 5 namaze, kjo i vjen për një javë 35 namaze, për një muaj 150, kurse për një vit 1825 namaze, për 10 vite falim 18.000 namaze, në 50 vite falim prafërsisht 90.000 namaze. Ne si prind duhet edhe tek familja jonë dhe fëmijët të mbjellim dashurinë ndaj namazit dhe të jenë të rregullt në këtë adhurim. Thot Zoti në ajetin 130 të surës Taha, Bismillahirrahmanirrahim, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. Urdhro familjen tënde për namaz dhe këmbgul për këtë edhe ti. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mëson që fëmijët tanë ti përgatisim për namaz që nga mosha 7 vjeçare, kurse kur të vinë fëmijët në moshën 10 vjeçare, duhet insistuar që të jenë të rregullt në namaz. Transmeton Abdullah ibn Amri radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Urdhroni fëmijët tuaj të falin namaz kur ti mbushin 7 vjet, kurse detyroni me forcë kur ti bëjnë 10 vjet dhe ndajni në shtrat. Këtë hadith është në Imam Abu Davudi.
Pra fëmijët duhet mësuar shkallë, duke i thirrë fillimisht në namazet e lehta, si akshami, që janë më të shkurt, e pastaj pas një kohe të mundohesh që të fusësh në praktikën e tij edhe faljen e një namazi tjetër, si për shembull namazin e ikindis, e kështu me radhë, kurse namazin e sabahut më në fund, pasi është më vështirë për të praktikuar për fillestarët. E pasi të ketë bërë praktik, do t'i praktikoj të gjitha, që kur të vi në moshë madhore, të mos ketë problem me praktikimin e namazeve. Po ashtu mundet që fillimisht fëmijëve t'u mësoj vetëm farzet e namazit që mos rëndohen tepër që të lodhen dhe të bezdisen, por se të ushtrohen në këtë, siç ushtron për ndonjë profesion tjetër. Me këtë të bashkangjesim edhe lutjen që Allahu t'i forcojë në rrugën e vërtetë dhe t'i mbrojë nga mashtrimi i shejtanit. Me këtë shpresoj të kemi sqaruar vlerën e këtij adhurimi, që është prej kushteve kryesorë të fesë sonë dhe është shtyllë mbi të cilën ndërtohet ajo. Nëse do të jemi të lidhur me adhurimin, do të jemi edhe me ndihmën e Zotit. Për fund, ju ngelni përzemërsisht të përshëndetur me përshëndetjen islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.